Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa min wala. Allahun e madhruar e falenderojm, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojm. Ne salavdata dhe bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në fund të kësaj bote. Të ndërruar Lazar, lutem Allahun xhallahu ala që adhurimet në i pranon dhe të në i lehtësan dhe mëkatët në i falë dhe gabimet në i përmirësan. E ne përvazhdojmë edhe sot me një pikë të rëndësishme të asaj që kemi filluar të trajtojmë më herët që nga fillimi muaj të bekuar të Ramazanit. Pa dyshim se duke pas parasysh se Allahu xhallahu ala është krijuesi jon, ai është që na njeh më së miri. Prandaj kur ne dëm me njoft realitetin e tij kush është ai, mësmirje bën këtë për mes fjallëve të Allahu Gjellewala, për mes asaj që Zotë Gjellewala ka përshkuar njeriu në Kur'an. Andaj, kur të mësëm një realitet për vetën tonë që Zotë Gjellewala në e ka përmendur, një duhet që tashmë paso njuhet të shumë se si po veprojmë për balë të i realiteti. Nëse Allahu thotë njeri është kështu, atëra duhet shikuar se si ta përdorë pozitivisht këtë realitet dhe të ruhet nga çdo manifestim negativ që mund të sjellë kjo realitet që Zoti xhallahu ala ka përmendur se është i tillë njeriu. Në surën Kaf, Allahu xhallahu ala përmend një realitet të njeriu duke thënë: "Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala." Allahu thot në Kur'an se njeriu padyshim është i prirur që për shumë gjëra të polemizon. Prandaj vetëm mbrojtja e njeriu, polemika e tij, debati i vazhdueshëm është pjesë e natyrshme e tij, është realitet i pashmangshëm. Nuk ka njëri në botë i cili realisht nuk e përdor diskutimin, nuk e përdor polemikën. Dhe për këtë edhe vetë Allahu xhallahu ala ka përmendur. Madje edhe njerëzit e mirë mund nga njerë që mos ta përdor në vend të duhur. Një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam interesoi për jetën e vajës e ti Fatimes radiallahu ta'ala anha dhe gjithashtot të burit e saj Aliut radiallahu ta'ala anhu, dhe normalisht ata i treguan se një pjesë të madhe të natës flajnë edhe pse falen, mirë po duke pas parasysh kush ishin ata dhe në raport me pejgamberin alayhi salam, disi nuk i pëlqeu kjo pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe Aliu për të arsyetuar tha: o i dërguar Allahut, edhe ne jemi njerëz dhe e dim se kur të zë njëri në gjumi, është shpirti ti në dorë të Allahut. Dhe me darë të Allahut në e këthen, qohëm, mas me darë të Allahut me e këthi, fa, nuk zgjohemi. Kjo është prigje njërë, po kjo është arsyetim. Nga njerë është dhe i pa qëndrushëm. Edhe kur e hapi këtë debat dhe këtë polemik, Aliu radiallahu anhu për të mbrojtur, i dërguar e Alehi Islam e lezik këtë ajat duke thënë: "Wa kana l'insanu akthara shay'in jadala." Tha njëri me të vërtit ka prirje që të polemizon për të mbrojt vetë e ti shpesh herë. Pra në kjo është në realitet që ne jetëm një të në tonë. Mirë po, cilat janë ato antë e ndritshme të kësaj që mund të shvizojmë dhe antë e erta të kësaj që duhet të mbrojmë i për tyne. Për të risa, polemika dhe vetë mbrojtja janë pjesën e tërshme jona. Nuk mund të mëhojmë, asë nuk mund të qërënjusim, por tashmë duhet shikuar se si ta përdorim pozitivisht dhe si të ruhemi që mos ta përdorim negativisht. Dhe në ruar, e kemi përmendur ndeset e detajzuara se debati dhe diskutimi i frytshëm dhe i dobishëm pa dyshim se është i kërkuar. Dhe në shumë vende në Kur'an, Allahu xhallahu ala ka porositur që ne si besimtarë, madje si musliman, madje si njerëz, të bisedojmë, të diskutojmë me vetë për shumë çështje. Dhe kjo është e natyrshme tek njeri që ka nevojë me komunikim me dikën. E kur ky realitet i njerit është i dobishëm? E para është kur për shembull njëri debaton dhe diskuton me urësi dhe maturi, me fakte dhe argumente për ta zbarrë të vërtetë. Një e vërtetë nuk është e zbarrë sa duhet dhe ka nevojë që tashmë të fërkohen mendimet për të zbarrë një e vërtetë. Në këtë rast, Allahu xhallahu ala na porosi që o gjadilhum billeti hi ahsen. Këla gjidal është këtu në këtë ajet polemika. Polemizajti ata,
debato me ta, po në mënyrë më të mirë, me urësi dhe maturi. Dhe jo me ngritjet e zërit, dhe jo me fyrje dhe me sharje. Andaj në momentin kur njeriu këtë natyrshmëritë e tij dhe këtë prirje, këtë realitet e përdor me urësi, me maturi, për ta zbanë të vërtetë, kjo në rregull. Ose nganjëherë për shembull, nuk është tek e fundit më rëndësi mu zbanë vërteta. Po njeri mund me pas ndonjë paragjykim për ty. Ka mundësi i ka sene të paqarta për ty, nuk din kush je, nuk din çka mënon. Pra në këtë rast ka nevojë që të bëhet një diskutim, pavarësisht a bindet aja apo nuk bindet, a është më rëndë, a është tu tash më uzbon një vërtet apo jo, më rëndësirë që diskutimi të shpalos realitetin tënd kush je ti, çka mendon ti, bindjet e tua e kështu me radhë. Edhe këtu mu përdor debati dhe diskutimi prapë me urësi dhe fakte, nuk ka diçka të keqe. Andaj për shkak kur dikush për këtë përdor debati, nuk mund të themi se Allahu e ka qortu polemikën. Jo, e ka qortu për ato që do të vijnë, jo për të punë. Në qofë se ne debatojmë, diskutojmë, me këtë qëllim nuk ka diçka të keqe. Ose si njerëz jemi të mangët, sado që ndoshta mund të kemi mendime të mira, mendime ndoshta të formuluara drejt si duhet prapë se prapë, nuk mund të themi se mendimi jam është aq i përkryer, sado që lirshëm vendose pikën, s'ka kush e lunë më pasoj. Si jemi ne kështu? Fjallët e Allahut në lëkunden, jo mendime tona. Mendime tona, fjallët tona lëkunden, levizin për venem e tyne. Nuk leviz fjallët e Allahut. Allahu Gjallahu Ala thot, la ju bed delu lkaullu ledej, të Allahut nuk ndronë fjallët. Aj që ka thonë që është e vërtet, që është e komemet. Të Allahut nuk leviz, të këne levizin. Përndaj kemi në ujnë nga njëre që mendime tona me i plëcu me diskutim me tjiret, veç anështë në familje njëri për shambull, në shoqëri, në miqasi, e kështu më radhë, diskutan, debatan për ta pjekur mendimin, për ta plësuar mendimin e kështu më radhë. Ose nga njëre për shambull për të hap rrugë për pajtim dhe përmirësim. Zakonisht palët, kur vindet e mos pajtimet, vindet e ndoshta një acarim i raporteve, pavarësisht për shambull në rafshin bashkëshortor, dhe në këtë rast, shpesh herë, acarimi i raporteve dhe mos pajtime që rrezikojnë familjen, nga njëre, do të të mbyllën të kapitulli i acarimit, nuk vazhdim atë utje. Nësë Allah Gjallahu Ala mëzën që vazhdo të diskuta, hape debatin, që të leviz mos pajtimin nga pozicioni ti, të leviz nga veni ti, mos e len ven, nga sa ishë kanë të shduku rrit, por, kur sëqarohemi, kur debatojmë, kur diskutojmë, që ti ulim tensionet, të hapim rrugë për pajtim, të hapim rrugë për mirësim, gjitha këtu janë anë të ndritshme të këti realiteti që Allah Gjallahu Ala ka kryuar në te. Për me hapë rrugë, edhe mes njerëzve. A një njerëzve për shambull, mund të kërë mes pajtime. Dhe dikush të dojmë i pajtu, e mbyll rrugën, dhe mes më falë këtë temë, mes më qëllë heqë. Dhe nuk, jo, qële temën, diskuta, shikaja. A ka mundësi për pajtim? Nëse Allah u thotë në Kur'an, o sulhu khajrë. Pajtimi gjithë mërë është maj mire. Kjo është e kërkuar. E sulhu khajrë. Allah u thotë të pajtoheni dhe të ullni tensionet dhe të hapë një rukë për përmirësim. Kjo është me e kërkuara dhe me e dashët e ka Allah Gjallahu Ala. Në kjo nuk arjet duke mbyllë gojnë. Kjo nuk arjet duke e marë zdo kush anë e ti, por duke diskutuar, debatuar me zvetje kështu më radhë. Në e këtojmë shkurtimisht, nga se kjo temë dënë ma tepër, për sa për ta seruë këtë realitet. Përëndaj, fakti që njeri është polemizuas, fakti që njeri nga realiteti dhe natyrshmëria ti është i tillë që debatan, duhet që këtë virtyt që Allahu ka dhënë, apo këtë cilësi që Allahu ka dhënë, ta përdorim të drejtë dhe të mirë. Ndërsa, a ka mundësi që kjo realitet, kjo natyrshmëria e njeriut, a ka mundësi që tashmë të kalon në aspekte negative, ka mundësi, dhe kjo ndodhë ma shpesh. Dhe kjo ndodhë ma shpesh. Shumë ma shpesh njerëzit prirjet për debat, prirjet për polemika, i përdorin në kontekste negative, së që i përdurin në kontekste pozitive si kurse i ceka. Për shambull, a ma shumë njerë sot debatojnë për mja mujt dikujt, apo debatojnë ma tjepër për mesurin të vërtit, po përsisht a fitojnë apo fiton të dijit cëla është, apër, e kështu më radhë. Prandaj, cëla gjena të onë të erta negative që mund të shfaqen kur njëriju e përdor apo bëhet pjesë e këtij realiteti të pashmangshëm se njeriu është polemizues. E para është çka rrezikon me këtë.
E para të ndërrozë njeri unë e qësë nuk kujdeset për këtë. Këtë e kim rana, kujdesu, orientoje orientim të drejtë, për ndryshe. Në qovë se nuk e orientojmë këtë prirje për polemik, ka duhet, atëherë ajo në shpje në rëzikje të shumëta. Njën nga ato është refuzimi të vërtetës. Sa njerët për shambull, e refuzojmë të vërtetën për mes aftësive polemizuse që i kanë apëton, jo për mes fakteve. A nuk ka argument, nuk ka fakt, mirë po e përdor atë aftësin e polemikës, e dikush besa edhe zonin e ngritun, edhe bërtimin e përdor për me refuzu një të vërtet apëton. Dhe kjo është ajo, ajo përdorimi negativ, ajo ana e errët e këti realitetin që njëri ju e ka për të këtë qështë apëton. Qovë vjen nga Allah e vërteta. Shiko, dinë në cilën shkall, vëllazëruar mundit me arrit, shiko, vëllaj mësë në konë kjo në Kur'an, edhe mësë në konë që ka ndodh, edhe është përmen në Kur'an, nuk shë mund me besu që dinë që të shkall njëri mund me konë i rebelum në rafsh në polemizimit. Kër pejgamberi Alihi Sratu Sam, u a prezentante, do tëtë, kura i shven me i kë argumentet, me butësi, me ursi, Allah më ka dërguar me këtë, besoni Allahun, dërkoni këtyre idhujve, është me të vërtet në nëqmim për njëri me i besu drunit e gurit e kështu më radhë, njëri beson Zotin Gjellewala e kështu më radhë, kore është e mekës, e dinin se e ka me përim, e dinin se e ka miraj, e dinin. Mi për nuk dëni me e pranun nga se, pas taj përmbysëshin disa interesat e tyne. Edhe për të imbrojt interesat e tyne të përkashme dhe caktuara, ata ishin të gatshëm me polemizu me çka do qoftë. Madje a dini çka tha Ebu Gjehli? Ebu Gjehli, një nga armiqt e njohur të pejgamberit, tha: "O Zoti jon, i dëtu Allahut. In kana hadha huwa al-haqqa min indik." Në qoftë kjo që po thret ky njeri është e vërtet për teje. "Fa amtir alina hijarata min as-sama." Na mët me gur për qielli e mos në lem me pasuna këtë njëri, subhanallah. Ma mirë me në mytë me gurë, se këj me ku një pari ju në atëm. Shiko një dinë që në shkallë, bëve që në refuzuzit vërtetës, pëse veç për i nati, veç nga me një mëllësia atëm. Andaj njëri kur, subhanallah, kur të vërshon mi te, edhe kur elektrizohet të kaj këj aspekti polemikave, dinë shumë i keq me ku në atëm. Andaj ruju, nëse e bugjeli, se ka posë që e këto, këtë ne kemi këtë aspekt. Këtë ne kemë këtë aspekt, mirë po, besimi është taj që e orientën këtë aftësit njërit ka duhet. Në qovë se nuk e orientën besimi, Allah unë naruhet, dhe njëri me konë shumë i keqë. Shëko Musa a.s. a shkëjt e këfaraone. Dhe në mjërë të mirë, të butë, i tha Allah më ka dërgu që, aja është zoti, te këgun që ti nuk besën në Allah unë, liraj bëni Israel, të mësi majë rabë, leja ta le dinë e mu. Ata ishin të rëbruan nga faraone, si leke fri me marë. Tha, a ki argument që t'ka që zote? Do të që ka e faraone, pe din që ka zëtë, veç bindu me argument se ty t'pas ka që uapën. Se njëri kur zbeson, thot, asë argumenta, nëse nuk eksistan, kryu e si argumentit, e qëfar kuptimi ka argumenti? Ama kë, rëshiti këto, tha në qëfës Allahot ka dërgu, bërë argument. Dhe Musa e sëmë, e nëziri dorën nga veshja e ti, nga gjepi e ti, dhe aja ndryqante, bënd të dritë. Kjo është mërkullia e Musa e sëmë. E hodhë të shkopin dhe a i shëndrojnë e gjarëpër. Dhe kërë e po këtë faraoni, tha, kjo është magji. Po dhe me në mashtu me magji, kjo s'ka lidi me fakte. Në regull, than, aja paria e ti, than, mbledit i magjistarët komplet, edhe ja mujnë këtina. Disa ulemat të tefsirit thonë se kanë qenë me mira magjistarë. Në kuptojnë një në kom pak. Në disa komendë të thotë kanë qenë me mira magjistarë. Kajtë magjistarët e Egjiptit i kam ledhë. Kajtë bashkë më bo me mujtë musë në lehisëra. Në regullë, a e bo në krejtë që ka duhet, kejtë që a mujtë a bo. Ata i hodhën në shkopint, e hodhën kejtë, filluan e ata bënën magji. Kër e hudhi Musa e të më shkupin, u hodhë argumenti, u hodhë fakti, i gëltit i këtët ata, gjartënit e rajshëm që ata nuk e gjistanin, nga se ishin magji, po unë pashtën. E kër e panë magjistarët argumentin, ata unë nështruan. Faraoni vazhdoj me polemizu. Shikane, qëfar tha?
Ky është ai mësuesi juve. Kallaja ju ka mujtë ose mësuesi është ky? E ku mësuesi kur ti i ke thirr? Të ke shtuar Musa zonë qyre, apo të magjistor, thirë që ta. Po ti i ke thirr vetë. A ne shikon subhanallahu, tonë ai burr u dhëtë shtetit si vi ke marrë me rajtë para njerëzë, po ashtë i qare, haptas. A njerë kër është, subhanallah, polemizuës, i keqë, dirin këtë mos, haptas, i vjen argument e rëguzan. A ne rujën nga kjo, kjo është anë e herë të njerët, du të më rujtë. Nga një ndodhë për shambull që, për shka këtë, mos pasës në kontrol të kësaj, të këti realiteti, apo, nuk e kanë kontrol, faroni se pa të kontrol, polemizaj. E bugjeri se pa në kontrol, e pa që është polemizaj. Edhe njëri kërse ka këtë në kontrol, krasë refuzimet vërdet, që ka mund me bo? Kër njëri nuk e ka në kontrol polemikën, nuk e përdojrë pa të të mirët, por ta është vërshan dhe merë edhe fusha tjera, do të të në kuptimin negativ, njëri ju dhe nëruar tashmë e refuzon edhe këshilën. I thëtë dikosh, kjo punë është të keqe, a jetin që është të keqe. Se këtu s'ka bëj me qitë shka është vërtetën tash, e jo kry, për e shaj që kjo është të keqe, ti për më kalëzën mua. Ti kure ke bo, ti këtë punë, hapë debat, pse po qëtë debatën, apo të kështëm për të mirë, pranaje, gëzau që ka dikush me të porizimet me të shilu, por aje që polemika ka vërshu në anë të erta, e refuzën atëm, e refuzën. A banë mësë më porzi, heqë ti për mu, a banë heqë ti mësë më kalëzën, a banë, a banë të bëshirë punë të tua, a banë ti, hap debat pa nevoj, të thonë, Allah është me falënirë, thonë. Që ka dalim mes të parit edhe mes dytë. A ne kjo realiteti njërit, në që nuk e shuzon për të parën, s'ka qare pa, vërshu ka e dyta. Ose për shambull, në që se njëri, dhe në ruar, nuk e përdor këtë realitet për dobi, pa e përdor për të keqë, qëfar pasu e tira mund të vinë. Ta shë e para, pasu e refuzimit vërtetës, e refuzon këshillën, madje e refuzon fajsin edhe kërkim faljen atë. Nuk e gjon njërin i cili është polemizuas në kuptim negativ e që din dikujt me i thunë në falj. Kësë din në falj. Ky pra që krejt dënje ati me thunë në falj, sa i kur s'ko faj atë. Përndaj, për shambull, të pak të njerëz që nështë dalin para familjeve të tyre, dalin para publit të tyre, dalin para të afrë me të të dhënë, adin që ka burra. Êshtë dashit punën e me kry se kon kry, a më bani Allah, më falni. Më falni, burra. O meni duhet para njerëzve dhe tha, më falni. Gjithashtu të pejgamberi, sallam, para ashabëve ti, si kur se dini, kërkoj falje njërit pe ashabëve, pse e kështë e prej kur me shkap, ma këmë te i prapër. Ma di para se me vdek, qëfar tha pejgamberi, sallam, tha, o zot jam, cilin dhe musliman që kom lëndu me fjallët e mija, kanë e ka lënduaj e vëllavdhen, i kujdesim ka qenë me pabesimtarët, se lima me besimtarët. Rasisht, tha o zatë, këtë që e kam lëndu unë nga besimtarët, shëndroja atë lëndim në falje dhe shpërblema, pëtën. Shpërblema për meja, o zatë, për këtë. Nga se kërkim falje, nuk e rënën burnin e njerit. Kërkim falje, vëllaj, shfaqë, cilësin dhe kvalitetin e burnis të onatën, dhe të besimit të onatën. Para kujtë të qoftë? Para gruas të ndë, para burrit, para fmive, para nënpunzve, kujtë të qoftë? Në falin e atë. Kjo është burni. Po polemizuasi në kuptim negativ, kësë përmën fajkur. Kjo polemizuan denë sapa me dikan, veç mës me thonë finoni, ti ke pas fajabën. Në është luftari pa epur, i pa dorzumë, për me mbrojt vetë vetë në thëmë, pa në zdime kërku falë e kur, dhe kjo është e keqe, dhe kjo është negative, dhe e funde që du me përmen, në kuptimin në kuptimin negativ të polemikës, se thash, njëri nga realiteti ti është polemizuës, i tilë është, në qofë se ka ndorë këtë, e pa që fa i bënë, dhe e fundit, polemika vlezënëruar e bën njërin lafazan, me goj e shumë pak vëpruhës me fjallë apë. Shumë pak, njerëzit që të cilët realisht janë mësu gjithmonë me kun advokatëve të vetës, këta kur së përmirësohën e vlavdëm, nga se e kan kriju sistemin mbrajtës me fjallët e tyne, andaj nuk kanë vakë me punuat apë. Njerëzit të cilët flasin shumë, zakonisht,
zakonisht nuk punojnë shumë. Njerëz që punojnë shumë, zakonisht nuk flasin shumë. Muhamedi alayhi sallatu wasallam, cili ishte? Ishte i dyti. Vëndëruar shikoni, pejgamberi alayhi sallatu wasallam kishte ardhur njerëz me mësua. Për. E kush fol më shumë? Mësuesi i nxënësit. Kush fol? Që si mbas rani, se jo kur pishet rani. Mësuesi fol më shumë. Normal, sa ai është i mësuar njerëzit, ai fol më shumë. Në këtë rast pejgamberi sa më dashur më fol më shumë se na. Se ai u armë na mësu. 23 vjet. 23 vjet dhe ndruar mision, mësim, udhëzim, orientim i njerëzve, këshillim, këtë të bën me fjalë. I ka të numëruar a fjalë. Thot Enes ibn Malik radiallahu ta'ala, anhu, në mejlis ishu me pejgamberes, naj, të nejt me ta, ja numërëshin fjallë që i ka thonë ato. Nga saj kështë e përqëllim, punon i burra, e mora vesh, punat ashtë, që ka përpratë? A ki ngu këtë ajet po, a ki marë këtë hadith po, a mora këtë që, a kuptuve, vazhdojt ashtë. Po në shoqërit ku, ku nuk lullëzën puna, lullëzën bajagibin muhabetin. E po, shoqërit e pa punës, e kanë shumë të këfjallë të muhabetin, bire së në rrimë pa muhabet ata. Dhe shoqërit e punës, s'kanë dhvak për muhabet. Andaj, polemizuesit, i mbillin dyrët e punës, dhe i hapin dyrët e muhabetit atë neve dhe të raqilakut. Nëso njështë e punës, i mbillin dyrët e muhabetit, e i hapin dyrët e dhepruarit. Një njëri e nali e jube së Khtiani, ka qenë djetar i madhë, e nali në rrugë, tha. Djetar, hoqë, tha. A pranonën ti një dy lafet i bëjmë se një farë mesire që i ke thonë të në spajtone me ty. Pa i sesh i një virit me debatu me jube së Khtiani, që a mësën e jube për tina, për? Vesh laf, vesh muhabet, hajtë nga puna muhabet. Nga sa i sesh të një virit ti. Qëfar i tha jube së Khtiani? Tha, e u kifi shëms, tha nale djelin, mështë të skua, nale sahatin, tha një risa dush me ty, ama po e të sahatin, s'kom vakët Allah, dhën. Kom një qimë punë një kryuën, dhën. S'kom vakët në menet me bu mabet me ty, dhën. S'kom vakët në, s'kom vakët, nda njerëzit e angazhuar, njerëzit me punë qënë, s'kom vakët në menet, ka të tërë sahat muhabet, ta një qaj me pije, ta një masë asaj, s'kom vakët të Allah, dhën. Nga se ka punë, me punu, du t'angazhim. Prandaj në shoqërit e muhabetit, mas shumë t'i punë kanë kafët dhe qajtore të për. Nëse muhabit e zhvilluara, në shoqërit e zhvilluara, mas shumë t'i punë kanë bibliotekat e liberit të për. A që i shkojnë njërë bëjnë livë e lezojnë. Shkanë vakët a më ushetit në për qajtore në për kafët të për. Prandaj, Allahu Gjellë në kam suar që polemizimi i panevajshëm edhe shfrytëzimi i negativ i këti realiteti në i hapë dhëtë e muhabetit. Tani u knaqë që muhabet. E mas ti muhabeti, qka prëdhej kjo muhabet? Qka ka me prëdhu muhabet? Apo, jo, a dulti qka në shesh, në i pun, në i projek, në i hajrë, a i një mund dikujt? Jo, ja, veç muhabet këna bo. Kur jes pas këtë bovë? Te ke funi, nëse buna muhabet edhe rrim, le del nga kjo diskutim, le del nga kjo debat, një projek, i një mund njerit. Janë gjithë më kronë këtina, e përmirësum këtë pun, banu një projek. Mi po rrim ka 3-4 buna muhabet, e muhabet, e muhabet, analizojmë këtë situatë, e këtë situatë, e këtë politikë, e atë ekonomie, këtë mërët, thushti, krejtë bota është me të në këqyrë neve, na me qëfar konkluza po dalim, se është bota në siklet nga analizat tona, po kush dve ty o lavë, veç qënë vakë, badjova ka 4-5 satë polemika, palidhje, debate, sterile, pa freqme, edhe në fundë, muhabet po bojmë, që po nëzhesh, muhabeti ka kasë të Allah, se shkaj koha, nëse kena imën e Nuhit a.s. me qilë të lëfartime, se kena vakët në edhe për të dhe për të, s'kena vakët, nuk ka ku, ama njerë që nuk kanë projek njët, s'kan punë për me bo, ata diqka du të me bo, apëm. Përndaj dhe po e përmëfundaj këtë me fjallën e Hasan el-Basriut, rahimullah. Hasan el-Basriut, u hi në gjemi, ka po dhe njerë në qështë të bu muhabet, muhabet e muhabet, aju falu, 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 ta muhabet. U dole ka kry punë, ka kry punë të vetë, aji ka mësu dhe njerëze, ka kry të punë të familjese, u kry në gjemi e petë me po namazin, ata le të bu muhabet. E ka kry namazin që ka pasë, e ka kry dersin, u dalë, prapë në këshëm, që ata aty të s'kanë livrit, muhabet të bu. Qëfar tha, se në besi u rahimë Allah? Tha, këtën vë Allah, ja kam shilë dyrë të punës, ja pas ka shilë dyrë të lafe vaptën. Muhabet i ta, tonë këtë vakt, edhe ju ka thonë atyne, të kishte pas mundësi me ushit koha si malli,
s'kësha me lonë sen pashit pi vetës pa jo bleqit zbak që i pashit një për dihova. Jo, kësha bleqit s'pi vini uve. Ka njerët 24 sati, ka shumë ola, tepri kaj, si duen. Ka do njerët me kon dita 3 sati, bali ka. Sa të dush, si vini ma shumë. Ka njerët me kon dita 50 orë si del. Se qa që ka angazhimave, dalimet. Po Allah Gjellera, tonu e kepa 24. Po dikush i ka në muhabet, e dikush i ka në në produktivitet edhe në pun. Pra i bëhu aj që fjallët i kitë matura edhe i kitë kufizuara, nësa pun të i kitë hapura edhe projektit i kitë shtira, nga se në këtë rast realitetin e polemikës që të kajpë Allah Gjellewar dhe aftësin e diskutimit e përdurë pozitivisht, përndyshe përdurët negativisht. Allah në ruajt nga keqëpërdimi këti realiteti që nga begatia të shëndëruat në dënim. Allah i shpëlejt me kaq për të fundë, sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ismin gatin.